Moshën der, çurrën me fener, ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e martë, ditë e grave. Për gra ka zbritje edhe për plaka, edhe për çika të reja, edhe çika se janë shtëpi të babës. Do të çika se janë single, pa martu, se janë alo gofnish. Se femna o gofnish o pa martu. Po martohet bëhet gofdysh, katër dysh, po pacifik. 8 copa 20 euro, ose 2 e gjys, do më koshi i dreza ose luleshtrydhe. Drezgë, drezgë, luleshtrydhe, 2 e gjys paqeta, qëre. Me 8 copa e gëzon nënën, ose e gëzon gryen, ose e gëzon vjerrën. Me 20 euro 8 copa, ose copa o 2 e gjys. Hajvari, 5 euro, kapo, falas. Me kila hajvar kanë hongër 10 kosaq. Buk djathë e kanë lyu, kërë ka punë. 5 euro, bo është për nërë i hajvarit. Ose 5 euro, 4 kilo domate të kuqe, ose patëllxhana të kuq, ose patëllxhana jeshila, ose patëllxhana të verdhë. Me 5 euro edhe kofa, falas. Bronja, po, mishi ko marrë, vetëm 2 gjysë bronja, hurme ose kaki. Hurme ose kaki është 99 kilja. Hurmës, grekos, papaganos, o jarranos, domatja, 50 cent. Roza baby vetëm për 50 cent, për ditën e grave, për gra, për tokë, krejt. Mandarina. O mandarinos, o jarranos, o papaganos. Mandarina janë valdrinit vetijës. Domon, vetijos, jarranos, mandarinos, valdrinos, 69 cent dhe plastika falas. Domon, 7 euro, gajbja, 10 kila, bosh për nërë, me 7 euro. Ose 699, pik, pik. Arar. Arar, pa e me shar. Arar, pa e me shar. Arat janë 5 euro metra arës, po, bakllavën, 5 euro kilja ose metra arës. Arar, pa e me shar. Kështu vetë. 2 kila 5 euro, 4 kila 10 euro. Gëzo nënën, gëzo vjerrën. Vjerra nëna ëmbël ose vjerra nëna sheqere. Kështu i thonë Gjakov, nëna sheqere. Ka edhe ka pak nëna bibere. 2 kila 5 euro, 4 kila 10 euro, pa zine. Portokalli ose pomeranxha, 99 cent. Portokall 99 cent, portokallos, grekos, mitos, papaganos, o gërbeshos, o 99 centus. Molla, në pike pike, molla hajdarete, molla hajdare, molla sabrije, shefkije, mandohije, në Gjermone, Nurije, Fate, Fatime. Spanokin po, pitën kush po. Spanokin. Tjetën po, tënat mijat po, po kojnë marrë durt. Mo sa dush, para sa dush, po kush po pitën. Që që sen hasion, rënofshin hasion të ata për breka nishi. Mas me kon hasion, s'ka breka, s'ka pite. Dhe bukë s'ka besa. Do të me gatu vetë, me papagaqe. Kush me papagaqen? Shkojnë të lakna, në më të lakna. Shkojnë, shkojnë, shkojnë në shalteri numër 6. Ose shpërteli numër 6. Ose shalteri numër 6. Dy gjys janë pa mish, djeks pa djeks, speca kullor, speca me drita pa drita, me leda pa leda, molla me vule vule, molla të bardha, rrosh gërbeshus, jaranus, papagal, dora shana prene, dora gjize, dora stambulle, që më dora. Dy gjys dora për shtatzone, për çika që çikat. Gratë, gratë janë shtatzone, të çikat alojnë. Dy gjys është për gra shtatzone, kivi me lesh pa lesh, boronica. Që boronica? Kumlla, shega ose granata dorës, mandenja turku, ftu me lesh pa lesh, limona ose citroni, asis mitorin, albanezës, to që kartofën, citronës, kasa isa, drezgë, me thera pa thera, kasa isa, pompia me tush pa tush. Këta jo po mos afjer se janë shtajnë. Këta kompia kotizimi ose koti pjekni vetëm me deme që veç për veti. Edhe telefonit aeroplanit. Tang, do t'i hani. 15 euro është 15 kilo, domethënë një kilo atë vjen me tush. Edhe tushi falas. 5 euro 10 kg kjep, 5 euro 10 kg kompia dhe mrezën fal. Mrezën me në të zejni komerc, mos harroni. Bosh për me 5 euro. Do po, me dhe thas kjep, e pas gjukin. 50 euro dhe thot kur ma lirë se kon. Kjep pa lirë, po mishi ka hyp. 4 euro gjysë bën me gjithë kapresh. Dhe kapreshi falas. Do po, metra e biket 4 euro gjysë. Që fa sallata, a sallatos, jeta nagjijës, një për barlevës. Do po, sallata mallata me këmbë të gjata, është e bukur se ilvane e gjata. Spanakës gërbeshës, që spanak i Greqisë, 0-0, një që plakë ka vëzit. Do në 2 euro kila spanakit, edhe plastika, falas. Bananos Usman Fezës, bananos muchachos Jaran Osmanos. Banane e ëmbël sheqer, ka vitamina Zh1. Tung, diaspora, surri do me zemër, ju presim në Gjakov. Tash, nisi përgatitni, bëni koferat, që në çokoladë, me zbritën e çokoladë, çokoladë Zvicrës, dhe nëse me lethije, me lethija pa lethija, Zvicra ju dua shumë, jeni nishi, rënofshin gërbaqar, infuzioni Kosovës. Pa jo, s'ka gjo. Pa jo, nuk ka pasterrëm. Kur vjen një, e kena e mytën se na vjen e pasterrëm. Lena pas terrën, ne japim suxhukun. Edhe mishin e keni falas. I love you diaspora e në Amerika ka. Hey man, what's up man? Bye bye. Curri me zemër. I love you.